Shikues të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën tonë informative 21 Live News. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa deklaroi se nuk ka vend për dorëheqje e as për zgjedhje të parakoshme. Në konferencën e fundvitit, kryeministri Mustafa vlersoi se veprimet e opozitës e kanë prishur imazhin e Kosovës. Kryeministri Isa Mustafa bëri një përmbledhje për punën e qeverisë së tij gjatë vitit 2015, duke thënë se gjatë këtij viti vendi ka arritur shumë përparime. Kemi arrit marrëveshjen për ndërtimin e termocentralit kosovare. Ne do ta përmbyllim këtë vit, është një normë mesatare rritjes së bruto-produktit vendor, e cila do të cilë ndërmjet 3.2 deri në 3.8%. Kemi arrit po ashtu të sigurojmë stabilitet makroekonomik. Kemi përfunduar autostradën energjetike. Kemi arrit marrëveshjen me Fond Monetar Ndërkombëtar dhe kjo marrëveshje na ka mundësuar që ne të marrim 185 milion kredi nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Kemi bërë reformat e nevojshme fiskale. Kemi arrit që të rrisim tyrat buxhetore për këtë vit në krahasim me vitin e kaluar për 113 milion euro. Dhe kemi siguruar buxhetin për transformimin e FSK-s në forcë armatosur. Kreu i qeverisë Mustafa tha se fokosi veçantë është kushtuar rritjes së mirëqenies sociale. Kemi arrit që pas 16 viteve të ipen pensionet për veterant UÇK-s. Kemi arrit ndihmat sociale për 25%. Pashtu kemi siguruar me buxhet 23 milion për rritjen e pensionëve për kontribut të dhënës. Ne kemi pas në ngritje prej 7% të pagave, si ngritje mesatare. Gjatë këti viti kemi rrëth 15.500, do të deri në ndorë të këti viti të punësuar. Kryeministri Mustafa vurin e pase, derisa qeveria ka punuar për të mire në vendit. Opozita është marrë vetëm me gaz lëcjeles dhe me veprime kundër ligjore. Ka blokuar punën e kuvendit, ka shkatruar pronat publike në Kosovë, ka lënduar policët dhe qytetarët, ka sulmuar fizikisht antarët e qeverisë, ka vepruar kundërshtim me ligjin dhe me kushtetutën. Ka uzat opozitës skandalë që janë të paqëndrueshme, sepse gjykata kushtetuese ka përfunduar se asociacioni duhet themelohet, sepse është kategori juridike në Kosovë, ndërka që Departamenti Shteteve dhe Bashkuarat Amerikës ka konstatuar pashtu se via kufitare me malin e zi është përcaktuar në vijën cilë në shpalë pavarësia Republikës Kosovës. I pari i qeverisë Mustafa përmendi edhe dy kërkesat e opozites për dorëheqjen e ti dhe zgjedhjet e parakoshme. Mendoj se dorëheqjen do t'japë opozita. Jo dorëheqjen nga kuvendi, por dorëheqjen nga dhuna. Nuk e kemi mende në stjapim dorëheqje, as shkojmë zgjedhje, vetëm qytetarët e Republikës Kosovës mundën me vullnetin e tyre të kërkojnë që të ndryshohet. Kryeministri vendit Isa Mustafa përmendi edhe Ministrinë e Punëve të Jashtme, tha se fal punës së saj vendi ynë gjatë vitit që po e lën pas siguroi tri njohje të reja. Ndërsa sa i përket dialogut me Serbinë, kryeministri Mustafa tha se ai është i domosdoshëm për hir të normalizimit të raporteve mes të dyja vendeve. Sa i përket agjendës evropiane, kryeministri Mustafa veçoi në shkrimin e marrëveshjes për stabilizim asocim, si një marrëveshje rëndësishme kontraktuale për Kosovën. Pastaj raportin e fundit për liberalizimin e vizave, duke shtuar se tani pritet vetëm rekomandimi për këtë proces. Nga ana tjetër, subjekti më i madh opozitar Lëvizja Vetëvendosje vlersoi se qeveria gjatë vitit 2015 ka dështuar në çdo aspekt. Vetëvendosje kërkoi sërish dorëheqjen e ekzekutivit. Një herësh paralajmëroi se marshi i opozitës me 9 janar do të jetë paqësor. Lëvizja Vetëvendosje reagoi ndaj deklaratës së kryeministrit Isa Mustafa, se nuk e ka ndërmend që të jap dorëheqje nga posti i tij dhe se nuk do të ketë zgjedhje të reja. Ne dëshirojmë të rikujtojmë këtu kryeministrit dhe qeverisë Mustafa Thaçi, se ata kanë dështuar në çdo aspekt të politikës. Ata patën premtuar 200.000 vende të punës, ajo që pam ishin mbi 100.000 njerëz që ikin nga Kosova për shkak të varfrisë. Dështimet më të mëdha, besoj që i kemi dëshmuar të gjithë në këtë fund vit, ata dështuan në antarësimin e Kosovës në UNESCO, që do të ishte dështimi më i madh me gjatë këtij viti. Ata përkundërse patën premtuar që 5 vite me radhë liberalizimin e vizave dështuan edhe këtu. Si pas nën kryetarit të Lëvizjes Vetëvendosje Driton Qaushi, qeveria duhet të japë dorëheqje. Ata, për shkak të këtyre shkeljeve kushtetuese që u konfirmuan edhe nga gjykata kushtetuese, u kemi një javë pa dhënë asnjë përgjegjësi
për këtë vendim të gjykatës kushtetuese, të duhet të bënin aktin më normal për çdo qeveri demokratike, pra dorëheqjen e tyre. Në këtë moment, kjo qeveri ka vetëm një mundësi, ose të dorëhiqet, ose të përballet me protesta, të cilat fillojnë me 9 janar dhe nuk do të ndalen deri në largimin e tyre nga pushteti. Qaushi paralajmëroi se me 9 janar, marshi i opozitës do të jetë paqësor. Gjykata themelore në Prishtinë, dy deputetëve të lëvizjes vetëvendosje Glaukon Juvca dhe Aida Dërguti u caktoi masën e arrestit shtëpiak 15 ditësh. Gjykata bëri të ditur se këta të pandehur nuk kanë respektuar masën e sigurisë, paraqitje në stacion policor, dhe vendosi për ndryshimin e masës duke u caktuar masën e arrestit shtëpiak deri me 14 janar të vitit 2016. Ndërkaq dy deputetet e tjerë të lëvizjes vetëvendosje Ismail Kurteshi dhe Fisnik Ismaili lirohen nga paraburgimi për shkak se prokurori nuk ka propozuar vazhdimin e masës së sigurisë ndaj tyre. Duke qenë se paraburgimi ishte caktuar në kohë zgjatje deri me 30 dhjetor, gjykata themelore njoftoi qendrën e paraburgimit se ndaj të njëjtëve nuk është caktuar asnjë masë sigurisë dhe se të njëjtit duhet të lirohen sot. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delaui, në një shkrim autorial për fund vit, ka thënë se korrupsioni vazhdon të ul besimin e qytetarve në qeveri dhe institucionet e Kosovës. Ai thekson se Kosova duhet të zgjedhë në vitin 2016 se në çfar drejtimi do të shkojë. Delaui shkruan se ata që po e sulmojnë demokracinë e Kosovës për qëllimet e tyre vetanake, duhet t'i rishikojnë veprimet e tyre në vitin e ri. Shpresoj se do dalin hapur para popullit të Kosovës, lidhur me qëllimet e tyre të vërteta. Shpresoj se do t'i pranojnë ofertat për dialog që janë bërë vazhdimisht, por që janë shpërfillur, ka thënë mëtej ambasadori amerikan Delaui. Zëvendës kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Hashim Thaçi në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Partisë Demokratike të Kosovës tha se pret që në vitin 2016 të themelohen forcat e armatosura të Kosovës, të liberalizohen vizat si dhe të ketë rritje të mirëqenjes së qytetarëve. Ndonë se kreu i PDK-s Hashim Thaçi ishte më kritiku ndaj BE-s për liberalizim të vizave, madje duke thirrur edhe protesta nëse nuk jepet rekomandimi për viza së shpejti, sot u shpreh optimist se viti 2016 do ta përmbyll këtë proces, njësoj sikur se edhe për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Vetëm shpres, optimizëm dhe besim plot se edhe viti 2016 do jetë viti i dhe bendimet rëtësishme për vendin do. Do jetë viti i liberalizimit e vizave, do jetë viti i themelimit e forca për matosat Kosovës, i zhvillimit ekonomik, i progresit, i rritjes e mirëqenies sociale të qytetarëve. Ndërsa për krizën politike, tha që i beson që do të tej kalot me dialog në vitin që po hym. Edhe se përket zhvillimet tjera politike, aktuale që i kemi, janë zhvillime cilat unë kam besim të plot, së do të te kalojmë me energji pozitive, me bashkim të energjive tona, me frymën e komunikimit, të bashkëpunimit dhe logjikën shtetë ndërtuese të vendit tonë. Në Këshillin e Përgjithshëm të PDK-s, kreu i kësaj partie Thaçi tha se PDK vazhdon të jetë partia më e fuqishme dhe e fitoreve edhe në të ardhmen. Tashëlindja e kortë, Partia Demokratike e Kosovës vazhdon të mbetet si partia me konsoliduar, me fuqishmja, me besimin më të lartë qytetarëve në Republikën e Kosovës, me vizionin më të qartë politik për shtetin ndërtim, për zhvillim, për krijim vendet punë. Në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të PDK-s nuk ishin prezent disa nga figurat qendrore të kësaj partie. Qeveria mbajti mbledhjen e fundit për këtë vit. Zëvendës kryeministri Hashim Thaçi tha se viti 2015 ishte viti reformave evropiane për Kosovën, viti zhvillimit ekonomik dhe i krijimit të vendeve të reja të punës. Në mbledhjen e qeverisë u miratua plani vjetor i punës për vitin 2016. U tha se zhvillimi ekonomik do të jetë prioritet. Kabineti qeveritar gjithashtu miratoi rregulloren që mundson njohjen dhe verifikimin e statusit të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Presidentja e Kosovës Atifete Jajaga mirëpriti vendimin e qeverisë për projekt rregulloren për përcaktimin e procedurave
për njohjen dhe verifikimin e statusit të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Yahya Aga shpreh vendosmërinë për të vazhduar mbështetjen institucionale dhe shoqërore për të trajtuar me dinitetin e merituar të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës, viktimat civile të luftës dhe kategoritë tjera të dala nga lufta. Vazhdoj me informacionet të tjera, furnizimi i qëndrueshëm me energji elektrike si dhe përballueshmëria e kostos së prodhimit ishin elementet përcaktuese për projektin Kosova e Re, tha Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavileci, duke bërë bilancet e punës një vjeçare të kësaj ministrie. Në nënshkrim i kontratës për ndërtimin e Kosovës së Re, Ministri Stavileci e cilësoi si ngjarjen kryesore të vitit në sektorin e energjetikës dhe i cili është mbështet në strategjinë e furnizimit të qëndrueshëm dhe çmimin përballues të prodhimit të energjisë elektrike. Flitet për një njësi prapri 500 megavatësh, në të cilën do të përdorët teknologjia më avancuar që është në përputhje me standardet mjedisore, do të ketë mira vende të punës që do të krijohen, edhe gjatë fazës së ndërtimit edhe pas futjes në veprim të këtij termocentrali, dhe ne e plotësojmë për objektivin e sigurisë energjetike dhe në anën tjetër për ballueshmërinë e çmimeve. Sipas ministrit të Stavilecit, ky kapacitet gjenerues së bashku me linjën interkonektive me Shqipërinë do të sjellë përfitime të mëdha ekonomike dhe qëndrueshmëri të furnizimit për Kosovën. Gjatë vitit të kaluar, ministri tha se ekonomia humbi 300 milionë euro nga furnizimi jo stabil me energji elektrike. Si rezultat i mos furnizimit me energji elektrike të rregullt, bizneset kanë humbur deri në 300 milionë euro. Në anën tjetër, me këtë projekt të cilin ne e kemi bërë me këtë marveshje, qeveria nuk do të kontriboj me asnjë cent, pra është investim puro i huaj, privat, dhe treta, besoj që edhe dje keni parë një analizë të tillë të bërë nga ekspert energjetikës në Shqipëri dhe në Kosovë, që edhe projekti tjetër për cilin do të flasë, pra ai i interkoneksionit i kursen deri në 200 milion humbje që janë shkaktuar ndër këto vite. Mund t'i mbledhni në mënyrë aritmetike, 300, 200 dhe 200 tjetër, po flasim për 700 milion euro, plus që do të ketë një investim të huaj prej 1 miliard euro. Ndërka që për fatin e Kosovës A, tha se janë disa elemente kyçe çelës të zgjidhjes së këtij problemi. Konstrukti i mirëfillt financiar, burimet e qarta dhe të sakta të financimit, që e mbështesin këtë konstrukt financiar, për të japur një zgjidhje investive për investimet në Kosovën A, janë çelësi i zgjidhjes. Kur ne kemi një operator që e ka këtë çels, pastaj është shumë më lehtë që në aspektin e strategjive që ne kemi, të veprimeve ligjore, të adaptojmë kërkesën. Edhe për faktin që ju e dini se ne në qeveri kemi miratuar ligjin për partneritetet strategjike, dhe mendojmë që nëse gjithçka shkon si duhet, pasi ta aprovoj kuvendi, na hapet rruga pra që të kemi partneritetet të tila, që është një hap ligjor për të ofruar partnerin. Ministri Bleran Stavileci përmendi edhe përpjekjet për eficiencë energjetike dhe për zhvillimin e telekomunikacionit, ndërka që lidhur me Trepçën tha se në fillim të vitit pritet definimi i strategjisë përfundimtare për këtë aset. Në këtë takim, Stavileci u përmbajt nga vlerësimi i pritjeve të shkallës së zhvillimit ekonomik të vendit gjatë vitit 2015, duke paralajmëruar se një vlerësim më të saktë do të mund të jepet në muajt e parë të vitit të ardhshëm. Instituti Demokratik i Kosovës vlerësoi se ky ishte viti krizës më të madhe politike në Kosovë. Në raportin e KDI-s për kuvendin e Kosovës u bë ditur se nga 138 projekt ligje, kanë arritur të miratuan vetëm 47. Instituti Demokratik i Kosovës vitin 2015 e quajti vit jo efektiv të punës së kuvendit, pasi që vetëm 34% e planit të punës së legislativit është arritur të realizohet. Për vetëm 3 muaj, kuvendi ka arritur që të miratoj vetëm projekt ligjin për bugjetin, kurse gjatë kësaj periudhe, qeveria nuk ka dërguar fare në kuvend agendën legislative. Çka do të thotë që dhe përmbushja ullit në fund të vitit që ka ndodhur nuk është krejt rezultat i krizës politike që pasoi në sesionin gjeshtor,
por kjo ka përcjell kuvendin qysh në fillim të kësaj legislature. Ndërsa sesioni vjeshtor si pas KDI-së është karakterizuar me përplasjen mes të pozitës dhe opozitës, KDI vlerësoj se blokada e punës së kuvendit sfidoj seriosisht funksionalitetin institucional. Ne kemi kritikuar dhe në përfundim të sesionit pranverror mungesën transparentës e qeverisë në gjithë procesin e dialogut me Serbinë, ku përkundër një rezolute e cila është miratuar nga ana e kuvendit, ajo nuk është përfillur fare nga qeveria. Dhe kjo shkaktoi edhe këtë përplasjen e madhe ndërmjet partive politike në kuvend. Për KDI-n hedhja gazit lotësjellës dhe prania e masave të shtuara të sigurisë, ndalja e deputetëve për të hyrë në kuvend si dhe çasja e deputetëve për të mbajtur konferenca për media brenda kuvendit ka qenë e gabuar. Liderët opozitar nuk kanë respektuar rregulloren për çasjen e mediave të publikut në hapësirat e kuvendit, për shkak se konferencat për media në hapësirat e kuvendit duhet të bëhen duke e njoftuar zyrën për media dhe marrëdhënie me publikun në kuvendin e Kosovës. Në raportin e KDI-së për kuvendin e Kosovës u bëhet ditur se nga 138 projekt ligje kanë arritur të miratohen vetëm 47. Prokuroria Speciale e Kosovës ngriti akt akuzë ndaj Arben Livorekës nga Kaçaniku dhe Nexhat Behlulit, kosovar me nënshtetësi franceze. Ata dyshohet se kanë kryer veprën penale organizim e pjesëmarrje në grup terrorist. Që të dy kanë shkuar në vitin 2013 në Siri, ku janë bashkangjitur organizatës terroriste Al-Nusra. Për shkak të konflikteve që kanë pasur grupi terrorist Al-Nusra me organizatën tjetër terroriste ISIS, janë kthyer në Republikën e Kosovës, thuhet në komunikatën për media të Prokurorisë Speciale të Kosovës. Në ditën e veteranëve, organizata e veteranëve të UÇK-s nderoi me mirënjohje ushtar për kontribut në fillimin e luftës armatosur me 30 dhjetor të vitit 1991. Me këtë rast u tha se ushtarët e UÇK-s kanë dhënë çdo gjë për lirinë e vendit. 30 dhjetori dite e veteranit është rast për të përkujtuar sakrificën, angazhimin dhe kontributin e veteranëve për liri dhe pavarësi të Kosovës. Organizata e veteraneve të luftës këtë ditë organizoi vet, u shpërndan mirënjohje për ish ushtarët e UÇK-s, që morën pjesë në fillimin e luftës armatosur më 30 dhjetor të vitit 1991. Veteranët e UÇK-s u mobilizuan si asnjëherë në poshtë. Sakrifikuan çdo gjë nga vetja. Një pjesë e tyre rënë në altarin e lirisë për të mos vdekur kurrë. Pjesa tjetër dhanë gjymtyrët e trupit nga plakat e morëra në Prishtikone. Pjesa tjetër me shumë sakrifica mbi jetuan. Mirë po, ne ende nuk i kemi vendin meritorë në shoqëri. Nuk ishte shumë veteran të luftës të praneshëm, munguan edhe përfaqësuesit e institucioneve të vendit. Me këtë rast, ish-kryetari i organizatës së veteranëve të luftës, Muarem Xhemaili, shprehu pakënaqësi. Kam blefi si ish-kryetari i organizatës veteranëve për një organizim të tillë të sotshëm që e përshofum këtu është premtar të keq. Në anë të parë prej vetë organizatorëve, prej kryesisë organizatës veteranëve dhe kryetarit ushtruesit të tyre se kryetarit të organizatës veteranëve, por edhe për institucionet e vendit, sepse ne e dim, sepse dita e veteranëve 30 dhjetori është edhe me ligjin për veteranët e luftës së ushtrisë shtimtare të Kosovës. Më 30 dhjetor të vitit 1991, filloi përballja e familjes Jashari me forcat ushtarake serbe në Prekaz, ku edhe filloi rezistenca ushtarake UÇK-s. Çfarë do të jetë furnizimi me energji elektrike dhe me ujë të pishëm? Si do të funksionoj shërbimi emergjent e si trafiku urban gjatë festës së vitit të ri? Kërkuam përgjigjen nga ndërmarrjet përkatëse. Energji elektrike gjatë festës së vitit të ri do të ketë pa ndërprerje. Zëdhënësi Kecit Viktor Buzhala tha se kanë bërë të gjitha përgatitjet në mënyrë që në ndërrim motësh, të mos ketë mungesë të energjisë elektrike. Gjitha përgatitjet janë bërë që të ketë energji elektrike. Sa i përket anës e Kecit dhe Keskos, përgatitjet janë që të kemi 24 orë energji elektrike.
Ndërsa furnizimi me ujë të pishëm edhe gjatë festës së vitit të ri, do të jetë i njëjtë si ditët e tjera, në pjesët ku ka pasur reduktime, ato do të vazhdojnë edhe gjatë festës. Sa i përket furnizimit me ujë të pishëm, për këtë fest do të jetë stabil. Normalisht reduktimet e planifikuara vjetore ato do në besin për gjitha zonat e shërbimit. Në qendrën e emergjencës thonë se do të jenë të mobilizuar dhe në gjendje gatishmërie 24 orë për të qenë në shërbim të qytetarëve. Klinika emergjente ka bërë gjitha përgatitjet për festat e fundit vitit, si në sigurimin e materialit rezerv, gjithsesi materialit shpenzues, banave, rritjen e gatishmërisë të ekipeve shëndetësore. Po apelojmë për të gjithë qytetarët e Kosovës, gjatë shkrepjes së mjeteve piroteknike. Mos ndodhi në vitit 2010 ku kemi pasur mbi 134 të lënduar, besa edhe me fatalitet. Gjatë festës së vitit të ri në kryeqytet, trafiku urban deri më 31 dhjetor do të jetë me orar të njëjtë si ditëve të tjera, ndërsa me 1 janar linja do të jenë të reduktuara. Ditën e parë, domethënë me 1 janar të vitit 2016, do të jemi të reduktuar, do të kemi të reduktuar sa do kudo, me qenë se njerëzit pushojnë, pastaj e kalojnë një fest, edhe një ndrim të motë, kështu që deri në ora 12 me 1 janar nuk do të kemi lëvizje, ndërsa pas orës 12 deri në ora 22 prapë do të është i njëjtë orari. Në këto ndërmarje ju bën thirrje qytetarëve që të jenë sa më racional në shfrytëzimin e shërbimeve të tyre dhe të jenë të kujdesshëm në mënyrë që festa të kalojë pa incidente. Në prag të vitit të ri, edhe në përqendra tregtare, vihet re atmosferë festive. Qytetarët furnizohen me artikuj ushqimor, por edhe me elemente dekorative të ambientit në frymën e një feste. Kosovaret tash e disa ditë ka nisur përgatitjet për festën e vitit të ri. Qendrat tregtare janë bërë kohëve të fundit mjaft të frekuentuara. Është koha kur nuk ke mundësi të hyshe të blesh vetëm një artikull në një market të madh, por patin nga ata që e rritën koston e tyre shpenzimeve, duke shijuar me orë të tëra arktim së bashku me familjarët e tyre në qendër. Për vitin e ri për fëmijë, çto blena produkte shkat ju pëlqen fëmijëve më shumë, çto. Jam dolë më bashkë sosiale për fëmijë për vetëri, më dha dorda, pije, çto që shkojnë. Po, më shumë ti përqendrohemi, sa kam mundësi, produktet vendore. Në prag festash kanë zgjedhur të relaksohen, por edhe të gëzojnë familjarët e tyre duke u bler një dhurat, ose duke u endur në përqendra tregtare të pavendosur nga ofertat të shumta se çfarë do të blinin. Edhe pse konsumatorët ankohen për çmimet e larta të produkteve që blejnë për ta bërë festën sa më të veçantë, prapse prap furnizohen me artikuj të nevojshëm. Mirë po, nuk janë vetëm produktet ushqimore ato që bëjnë natën e vitit të ri tamam fest. Dekori i ambientit është diçka e rëndësishme për njerëzit. Pas bukurimin e shtëpis dhe bredhit, si pas qytetarve, nuk ka lezet kjo fest. Këm dalë për zbukurime, normal bredhit, shtëpis, edhe gjëra tjera. Për me bledhë disa zbukurime për vitin e ri, për me zbukuru bredhin, me zbukuru shpinë, ambientin ku jetojmë. Qytetarët blenë duratën e preferuar për të dashurit e tyre. Ata janë të mendimit se kanë punuar gjithë vitin dhe një shpenzim i tillë nuk është as pak i tepërt, nëse nuk bëhet shpesh. Vitrinat e dyqaneve në përqendra në prag festa ofrojnë dhe një numër të madh artikuj të ndryshëm, e kjo do të thotë më tepër mundësi zgjedhje për të gjithë frekuentuesit. Vdish dhe u varos profesor Isa Bajçinca, ligjërues i Universitetit të Prishtinës në lëndën kulturë gjuhës dhe sintakse gjuhës shqipe. Bajçinca është autor dhe bashkautor i shumë librave shkollor. I cilësuar si gardiani më i fuqishëm i gjuhës standard dhe shqipe, profesor Isa Bajçinca në gjitha paraqitjet e tia doli në mbrojtje të vlerave të gjuhës standarde të miratuar në Kongresin e Drejtshkrimit në Tiranë, në cilin mori pjesë përfaqësues nga Kosova. Ajo është një arritje e madhe shkencës shqiptare, është një arritje e madhe edhe kombëtare, do thosha, jo vetëm në fushë kulturës, po edhe në fushë bashkimit kombëtar, të paktën në çështjet e kulturës, të gjuhës, të letërsisë e tjera, domthonë vlerave që janë transmetime për gjithë kombin, dhe nuk mund ta linin pa përmendur këtë, po përmendin me një farë fjalie lejore që i themin ne, domethënë ai duhet ta pengonte, po megjithëse u bën atë kohë
Dhe më thënë, prapë se prapë, është treguar si i vlefshëm, dhe më të regullë janë treguar vlefshme e tjera tjera. Se për shumë në qose standardi Shqipës ishte sankcionuar, ose edhe, dhe më thënë, ishte zgjidhur në kohën e themi socializmit, dhe më në shërqie socialiste, edhe kjo tani duhet të themi shpërthillur për shkak se ishte në ato kushte, ishte krijuar, po çka do të thoshin për shumë këta që kanë nxjerrë këtë si pikë të parën, çka do të thoshin sikur standardi i Shqipës për shumë të ishte konsakruar për shumë në shoqërinë slavë pronare, sikur i arabishtës, ose në mesjetën e vonë, sikur i anglishtës, sikur i italishtës, dhe më gjuhët të tjera, i gjermanishtës, pra qëfar marrëdhënie shoqërore, qëfar lirie shoqërore, fundi-fundit që falirie shkencore kështë, edhe në fund-fundit, për mua është këjë nocioni, e ta them, të këfjarëshi liri shkencore, për mua është absurd. Pse s'ka pas liri shkencore në Shqipëri? Unë këte nuk e kuptoj. Unë bile e kuptoj ndryshe këte. Pikrish vëllimet më të mëllat shkencës, komentare shqiptare në bërë, për kishë në ato vite. Po të mëskisht e liri shkencore, si mund të bësh në ato arritje? Unë besoj që aty kanë dashur të thonë që jo liri shkencore, po kjo ka qenë qëllimi, po është tanë shumë keqë, sepse shkencëtari gjithmonë e ka lirin e ti. Shkencëtari për shemull nuk do të ketë lirin që ose i banë pengesa, nuk mund shpizdoj një literaturë, nuk mund shpizdoj burime cilat janë e tjera tjera. Unë besoj që Shqipëria, në Shqipëri aso kohë është me të vërtet, shpizdoj është në burime nga më të ndryshme. Profesori Sabaj Qinca, i njohur për fanatizmin shkencor nda i Shqipe standarde, nuk ishte kundër ndryshimeve gjusore, por në vazhdimësi shprehte droj nga ndikimet e gjuhve të huaja. Të standard që kemi ne, unë gjithmonë e konsideruar dhe e konsideruar të hapur, për pasurim është i hapur. Sa për ndryshime, pastaj ndryshime duhet bënë në shumë vëmendje. Isa Bajçinca, i njohur nga studentët dhe kolegët si profesor Teet Rigoroz, është autor e bashkautori shumë librave shkollor dhe njihet si gardian më i fuqishëm i gjuhës së Unisuar Shqipe. Ministria e Kulturës këtë fund vit ndau 13.000 libra për 36 bibliotekat komunale dhe ndërkomunale, se cila bibliotek përfitojnë nga 165 tituj botime të dy viteve të fundit, vlera të cileve arrin rreth 160.000 euro. Drejtuesit e bibliotekave ndërkomunale kërkojnë për krahje edhe nga zyrtarët komunal për pasurimin e fondeve bibliotekare. 36 biblioteka komunale dhe ndërkomunale që nga sot janë pasuruar me nga 165 tituj të rinj të botuar gjatë dy viteve të fundit në Kosovë. Udhëhecja e divizionit të librit në Ministrinë e Kulturës, Liri Cami, tha se bëhet fjalë për 13.000 libra të cilët u kanë munguar këtyre bibliotekave. I kemi ndar 165 tituj nga 4 konkurset të shpallura nga Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve në buxhet 160.000 euro. Të gjitha këto janë të dedikuar për bibliotekat, të gjithë këto tituj. Tashmë dihet që kjo ceremoni është bërë tradicionale. Këti fakti janë gëzuar udhëhecit e bibliotekave komunale dhe ndërkomunale të Kosovës, të cilët kërkojnë edhe nga komunat e tyre të rrisin kujdesin ndaj këtyre bibliotekave. Nëse bëhet një orientim bibliotekarisë në përgjithësi, bibliotekat shkollore gati janë inekzistente me pak fond librar. Andaj i falenderoj Ministrisë së Kulturës që përrum këtë vazhdimësi, duke e vazhdua dhe me tej, por të shtuat kujdesin nga komunat dhe nga institucionet tjera. Si dhe soft jemi falenderus për këtë fond. Edhe drejtori i Bibliotekës Kombëtare Pjetër Bogdani, Fazli Gajraku, kërkon që bibliotekat komunale dhe ndërkomunale të përkrahen më shumë nga institucionet. Ka një bugjet vogël, apo të mos thënë hiç bibliotekat ndërkomunale deri më tash. Këto koleksione këta tituj, botimet Kosovës, do t'i japin, do t'i fuqizojnë këto biblioteka. Botuesit kosovar konsiderojnë se libri meriton më shumë vëmendje nga institucionet. Për kundër rritës bugjetit do hershëm, do vinqëm, u mendoj që në një tarme, si që ka qenë dikur edhe pëse ishën pak nashur, bugjetit i libri duhet jetë i barabart me bugjetit që bëhet për teatrën dhe për filmin. Nusret Krasniqi, këshiltari i Ministrit të Kulturës Kujtim Shala, tha se kjo ministri në vitin që vjen ka për synim të arrisë mbështetjen për librin. Librat e dhuruar sot janë përzgjedhur pas 4 konkurseve të Ministrisë së Kulturës
dhe vlera atyre arrin në 160.000 euro. Shikues të ndëruar, ishte kjo magazina informative 21 Life News. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.